Organizata Medika Gjakova, e cila trajton çështjen e të mbijetuarave të përdunimeve gjatë luftës në Kosovë, publikoi të njëjtën një raport sipas të cilit 86% e tyre përballen me pasoja afatgjata, siç është stresi posttraumatik. 96% e pjesëmarrësve dhe pjesëmorësve përmbushen kriteret për depresion klinik. Në anën tjetër, 96% ngjajshëm kanë raportuar nivele të larta ankthi. Po ashtu, mbi 70% e tyre kanë deklaruar se pas luftës ka pasur momente kur ato janë ndjerë se jeta nuk ja vlente më. Raporti me titullin Unë nuk kam faj për atë që më ka ndodhur përfshin anketat me 200 të mbijetuar të përdhunimeve, 191 gra dhe 9 burra. Si pas raportit, mbi gjysme të anketuarve përshkruajnë gjendjen e tyre fizike si shumë të dobet dhe vetëm 6% e tyre vlerësojnë gjendjen e tyre fizike si të mirë. Për më tepër, pothuaj se të gjithë kanë deklaruar se kërkojnë regulesht kujdes mjekësor. Në anën tjetër, më shumë se 80% e tyre kanë deklaruar se vuajnë nga dhimbje të ndryshme, si për shembull dhimbje koke, qafe, shpine apo lodhje kronike. Të mbijetuarit e përdhunimeve në Kosovë, sipas studimit, vazhdojnë të vuajnë edhe pasoja sociale duke u përballur me një mjedis stigmatizues. Pothuaj se gjysma e pjesëmarrësve dhe pjesëmarrësve kanë deklaruar se njohin të mbijetuar apo të mbijetuara tjera, të cilat nuk kanë pasur asnjëherë mundësi të flasin për përvojën e tyre. Po ashtu, pothuajse 70% e personave pjesëmarrës në studim kanë deklaruar se shmangin aktivitetet shoqërore dhe tentojnë të limitojnë kontaktet sociale duke u larguar nga marrëdhëniet shoqërore. Mirlinda Sada, drejtoreshë ekzekutive e Medika Gjakova, theksoj se një nga gjetjet më shqetësuese nga ky studim është izolimi i vazhdueshëm shoqëror me të cilin përballen të mbijetuarit. Këto gra dhe burra qëndrojnë në heshtje, jo me zgjedhje, por për shkak të frikës. Frika nga turprimi i familjeve të tyre, frika nga fyerjet, nga fqinjet dhe frika se mos braktisen nga komuniteti i tyre. Kjo kulturë e heshtjes vazhdon të jetë një pengesë për një shërim që ndikon në shëndetin mendor, jetën sociale dhe marrëdhëniet familjare me të mbijetuarit. Këta persona nuk jetojnë thjesht me traumën e asaj që u është bërë gjatë luftës. Ata vazhdojnë të durojnë pasojat e stigmës dhe të gjykimit shoqëror. Monika Hauser, themeluese e organizatës ndërkombëtare Medika Mondiale, e cila ka mbështetur këtë studim, tha se 25 vjet pas luftës në Kosovë ende nuk ka mjaftueshëm ndjeshmëri politike dhe shoqërore për këtë çështje. Ka nevoj për më shumë shërbime të kualifikuara në vend. Këtu rekomandimi ynë drejtuar bashkësisë ndërkombëtare, posaçërisht qeverisë gjermane, është se mund të japin kontribut të rëndësishëm për të mbijetuarit duke mbështetur organizatat jo qeveritare, të cilat janë të parat dhe për një kohë të gjatë të vetmet, që ofrojnë shërbime të drejtë për drejta me çasje të ndjeshme dhe në kuptim afatgjat, duke qenë se dhe problemet janë të natyrës afatgjate, që ka edhe dëshmohet me këtë studim. Ndonë se ende nuk dihet numri i sakt i viktimave të përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë, besohet se ky numër është rreth 20.000. Një qerek shekulli pas luftës, si pas fondit për të drejtën humanitare, vetëm një person është dënuar me aktgjykim të plot fuqishëm për kryerje të këtij lloj krimi. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.